Кој е на јутубера, кој не геймер, а мир салат на Gamecast TV, унија меци, јом ту луј суме скенден, скенд ка нијаре по ком лаг дишка, ношта пуна серверите, чао ка бодзи. По? Поло, ка нијаре по мка процен шум лаг. Е мора шутганин на тон кон думе луѓе чет мап ме шутган. Дона мехи, мечур, чка мундам на ме бо кто ме чет Shoot. Karate's raus, kämpfe runter! We have taken objective Charlie. Schkoi, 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 njo. Kooo, dy mora e! Dym dog di mora. Sko mu as granata, sko zho eq. Ta qita ni bombe që aty nëse t'vrojn, t'ja o fus. Ja, ja, bona revive që aty. Po s'po mundem që tu s'po dhjet. Që qash që tash këto ma masakloj. Njonin kanë pa e hek pishtuj të celojn. Mirë. Te marë. Që që? A përshet se jën të gjujt? Me bo mi a fut dikush asë janë t'i tenke që tu... O rruj se na kallin. Hes t'ju shkoj mrat në mrat, se s'kena që ka me bo, hes këtona. Aj që tu veç po shdrypim posht, ha. A shpejt ma mur bre nonën kjo. Po shkojm këtona. Qëri nalt ku jon. Qëri një ku është atje. Tu ești mangat, mă șapte mănă. Ați pe ușcăi unde kështu rătă mrez. Shumë jena qëtu mor bur. Së duft me hek. Pe provojm shutin në ta. O, sa po qujne. O, kështu ja fut, më prajnë vetit. Më prajnë kështu ja fut vetit bombe. Po... Edhe një e kena këtu në burë. Të është të këshyri ka jetë, e zbjërë. Aj. Qënjëm të aja, të në konjëm. Nëse më de... Jëm hi rovave, babush. A him qëtu në atë poshte? Këtëm baste, jëm baste. Aj. Tash nëse në ek, dikush në ek të në vëqë sumur burë. Shnash. Vesh kur t'na dalin. A, që nuk kam mledhë na. Po tash, po ta... A e u mledhë na? Shpejt bre. Po dojmë i na marë. Ka dalit tash mundet me t'artë tëmë prej... Prej netit api poshtit, në tona unë mundet me t'artë. E veç ka dalit, tash ju hi ju në kështu. We have lost objective apples. Qëre ne, qëre kur... A, edhe një e heka, multi-kill, në basë s'ken! O, luj nu... Ka dalë tash. S'ken, bravo, s'ken! Edhe një e kena këtona. Ku pëndihet di ka flaka, hec? A, pëndihet dhe në di ku është. Qërë këtu ik pjas. Këtu tash ka dalje.
Qa e mshele dere mërë zëtni? Me t'ju shku kështu shpejt e shpejt për mbasit, adin? Rasisht mos përna vjen dikush kamali, burë. Qa për mshelin për shta dyr? Po për jashtit s'mundra ta mi miqel tëna. Agony the forest. Hajde erda, erda te oja jom. Tash jom që aty ku jeni ju veç. Ku? Dy veta e kisha dy jash. Ah, heki një një bërë. Hajde edhe një që tash. Brav. Kjo pastrirën zi. Psa, ke dikush këtu o? Ku? Do të mbek janë, të mbek. Ku, atë njënë e s'ma full revival, ku që i s'pja ndim. Sko, ku shme di kësu? Po më është dy vetë. Uha! Ta këna dy. A, që, të dera aki, e përshat? U, so njeri! Te beja më përshkoj të oja, burë. We are losing objective butter. Edhe onë njënë të e morë. We control all objectives. Great, objective at Ikena. Хочеш бешим плюма е. Return to the combat area. Поштраш ту по бона киже иде кун бор. Курт мган дикур читаш. Ай. Да ти вета и да ти бе. Таше шкоим басо не бор. Ai de cumpă. Să nierine e ca și tu. Școi meni tactic, rococo. Știu. Manel, ceașul. Vezi tactica. Mranda e unde băi bur. Agony the forest. Aha. Ku po hinë gjinja që tu mërë burë? Se e kena treni. Të oja jo. Ate kështu për... Për tresh. Ku? Mere. A, kuhina e. Në shtreva në teshtë. We are losing objective butter. Aha, so kesh këtu janë ise me hupa. Dëna me hupa, jo. So jëmë këtu që tu të bëj. Alles klar, mein Dir? We have lost objective Edward. Ku shkojmë rolla njeri? So, për mu mundet mu shtresh tu, as nuk e sho? We have lost objective Edward. Ja, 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 ja. I dova, bat. Që të masken, që të masken ti? E qitesh. Qa e një shtu mërë, ha? A, më hek i shaj, që tu e ki të dera. Kërë të nesë shkollë, që t'i një granatë. Pe presu me edhe për ty për... I ki të mërë dhe hini.
second objective, Edward. Popo me kthe dinamiti. Hajde, stop. Mos mademo shtuna. Erdh koha mu mbush. Pak energjiune. Jëm shef, bac, mos për më mbush në zhji. Ta zemën të ha. Mos më delë që shtu zgabim shumë. Do të më mbush pak e në zhji. Ku, që e konerë. Që të fytru njeri. Kuku ku ju marrë të oja, bac. Që në batë të kini më. Aha! Ate se s'ka edhe shumë. We have lost objective butter. Ka qaj me flakë mërë burë. Aha. Qelle më rëllohë këtë derë. Në zatërohë e shumë naja. Më bejë që të dole asë nuk më kanë pasë njerëzit. We have lost objective Edward. Së po di ka ka botë kjo luftë më rëbërë. A, a. Po të dhe përkjera. A, mytën sekund fundit e. Wow, qa që më lo. Po fitu. Beta heroi. Në fund mytën edhe në beta heroi. Shrok më mërmën dhe si u ka përqy që kjo Forest. Me shotgun. Edhe shijem video në arshme.